Zonja dhe zotrin, ju drejtohem sot me ndjenjën e përgjegjësisë më të madhe të jetës time publike dhe të mirënjohjes më të thellë për besimin e kryeministrit, të presidentit Republikës, edhe të grupit parlamentar të majorancës për marrjen e detyrës së ministrit tuaj. Ju bëjmë dije që në fillim se kam hyrë në këto godin me vedien se suksesin punën time është i pa mundur pa ju. Dhe se kryimi një frime skuadre në luftën për përmbushin objektive të këti sektori është baza e suksesit që unë synoj. Ju siguroj për respektin tim për dijet, për eksperiencen, profesionalizmin e kësaj trupe dhe për gatishmërin time të plot që të punoj me gjithë ju, duke i dhënë se cilit prej jush mundësin që të punojmë gjithë bashku, që të shpalos aftësit e veta për të bërë së bashku më të mirën. Ka ndodhur në të shkuarën që para ardhës të nderuar të mitë në këtë detyrë ta ke nisur punën e tyre duke ndërruar drejtuesit dhe shefat. Unë nuk e ndjej sot veten më të zotin sa askush nga ju dhe nuk e shoh të udhës që të gjykoj asnjërin për jush nga lartësia e detyrës time. Jam këtu për t'ju udhëhequr, duke ju dëgjuar, duke ju mbështetur, duke mësuar për jush, duke zbritur në çdo nivel të veprimtarisë së kësaj ministrie, në çdo zyrë, në çdo komisariat, nga Tropoja në Konispol. Natyrisht, fakti që unë e marr stafetën nga një koleg dhe nga një shok i imi, i njohur për seriozitetin dhe për korrektesën e tij, në një fazë kur reformimi i sektorit ka tani më 10 vite që ka nisur, ma bën të lehtë se sa sikur të më duhej të nisja gjithçka nga e para. E sotmja nuk ka krahasim me të shkurën dhe gur pas guri ndërtimi i murit shtetit në këtë sektor ka avancuar në mënyrë të dukshme dhe të pa diskutueshme. Por e ardhmja duhet ketë krahasim me të sotmen dhe unë jam këtu me detyrën për të vazhduar me ju ndërtimin e murit edhe më mirë, edhe më shpejt, duke përmirësuar çdo gjë në çdo drejtim. Kush do jetë i gatshëm për ta bërë këtë në pozicionin që ka në vijën e këtij frontit përbashkët, do ketë mbështetjen time pa rezerva në çdo hap dhe derën time të hapur pa orar për çdo nevojë. Ndërsa kush nuk do të tregoj gatishmërinë për të punuar së bashku, për të shkuar për te vetes, duke e rritur kontributin për kauzën e përbashkët, do ta ketë të pamundur të qëndroj në pozicionin që ka. Unë vi nga një jetë tani më si deputet dhe mes deputetve. Besoj se nëse do bëj një garë se kush e kupton dhe kush e vlerëson më shumë rolin e deputetit, do t'isha një pretendent serios për ta fituar. Besoj që bim dakord. Por asnjë deputet nuk duhet dhe nuk mund të ndërhyjë në punën tuaj. Prandaj kush do të pranojë ndërhyrje nga deputetët për çdo lloj aspekti konkret në dinamikën e kryerjes së detyrës së vet, nuk do të mund të paraqes asnjë justifikim për të qëndruar më tej në detyrë. Deputeti ka të drejtë, madje ka detyrë t'ju drejtohet për çdo shqetësim. T'ju shpreh se cilit për ju ankesat e qytetarëve, siç e parashikon dhe ligji për statusin e deputetit, i cili kërkon që deputetit i kthehet përgjigje brenda një afati që duhet respektuar detyrimisht. Ju keni detyrën t'i dëgjoni me respekt sa herë ju bie telefoni prej çdo deputeti. Por për çdo rast që arsye telefonatës përbën ndërhyrje
në kryerjen e detyrës tuaj, ju kërkoj që deputetin këtë etutje ta drejtoni tek unë. Besoj vetë kuptohet që kur them këtë për deputetin, e theksoj për deputetin, ndërhyrja kujdo tjetër nga sot është e papranueshme. Respekt maksimal në komunikim për këdo, mirësjellje dhe durim për këdo, por përzierje të kujdo në detyrën tuaj në asnjë rast apo mënyrë. Ky është standard i kërkuar në fakt nga kryeministri mbaj mendun që në mbledhjen e parë të grupit parlamentar prej vitit 2013. Me tekst posaçëm tek policia e shtetit. Ky është e standard i kërkuar nga të gjithë kolegët e mi që më kanë pararendur, por ky është një standard që duhet aplikuar 100%. Dhe nëse më parë drejtuese shefa policie kanë çeduar nga ky standard, unë nuk do të çedoj në asnjë rast në masat që do të merren drejt tyre për cënim të këtij standardi dhe çedim ndaj dikimeve nga jashtë. Nga ana tjetër, do të kujdesem posaçërisht për rritjen e standardit të jetesës së punonjësve të policisë dhe përmirësim të kushteve të shërbimit të çdo punonjësi policie, që nga kushtet financiare e deri tek kushtet e strehimit, kur shërben jashtë vendbanimit apo krijojnë familje të reja, pa harruar që nga sot sistemimin përfundimtar të gjitha familjeve të policëve të vrarë në krye detyrës, fëmijët e të cilëve janë dhe fëmijët tanë. Prandaj, nga nesër do të fillojmë të trajtojmë problemin e banimit për ata që shërbejnë në qytete të ndryshme. Nga qyteti ku kanë familjen dhe gjithashtu do të hapim rrugën e aplikimeve qysh për vitin 2023, duke nisur me 100 banesat e para, të cilat do të jepen familjeve të reja të punojësve të policisë. Kriteret do të bëhen publike në vijim në bashkëveprim me Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë. Në takimin e parë që kam zhvilluar me drejtorin e përgjithshëm dhe me drejtorin e Tiranës, kërkesa ime e parë ishte ndalimi sa më parë arrestimi i vllajt dhe i djalit të deputetit, ish deputetit Fushkryes, i cili është miku im, ish kolegu im, Raman Raja. Ai me gjestin e tij dorëzimit mandatit bëri detyrën e tij karshi qytetarëve, duke u vetë ndëshkuar moralisht. Po ndërkohë policia e shtetit ende nuk e ka bërë detyrën e saj për të ndëshkuar ligjërisht dy individët e lartë përmendur, të cilët e kanë vendin para drejtësisë një orë e më parë. Por ajo skenë shëmtuar në Fushkruj ka një përmbajtje shumë më domethënëse se kaq për policinë e shtetit, se sa kapja e autorëve të saj. Sepse ajo skenë flet për një situatë të majisur më parë nga toleranca e papranueshme e policisë së asaj zone, e cila nuk i dëgjoi ankesat e banorëve dhe përpasoi zgjodhi të bëjë mburoj e palishmërisë, duke u sjellë si e fortë me doptit dhe doput me të fortit. Fushkryes ishte përgjigje e duhur ndaj një dështimi shumë më gjerë dhe më thellë sesa guroria e konfliktit që nxorri dështimin atij komisariati në sipërfaqe. Sot sapo kanë marrë emrimet drejtuesit e rinj aty. Por shkaqjet e atij dështimi janë ende aty dhe nuk janë vetëm në Fushkruj, por edhe në disa zona të tjera periferike të vendit, ku syri i drejtorisë përgjithshme apo edhe i drejtorit të qarkut ka qenë miop dhe duhet hapet më njëherë. Sot, jo nesër. Qytetarët janë jo vetëm arsyeja pse ekziston policia e shtetit, po janë dhe partnerët tanë të pazëvendësueshëm në mbrojtjen e vendit dhe të çdo individi, nga çdo lloj palishmërie, që nga krimi organizuar te krimi ordiner dhe deri te krimi ndaj pronës publike dhe asaj private. Veshi shurdhër dhe syri qorr
heshtja bashkëfajtore me të fortët e lagjes dhe mos reagimi forcave të rendin ndaj denoncimeve të qytetarëve janë rreshtim i policisë kundër tyre, kundër shtetit. Në territorin e kësaj republike nuk mund do të ketë më feude apo bajrashe, ku mbi ligjin dhe mbi qytetarët janë të fortët dhe nuk mund të ketë individ më të fort se sa e bardha e vijave të rrugës apo e kuqja e ngjyrës së semaforëve. Në çdo komunitet Shqipërisë duhet ketë rend ligjor dhe siguri për gjithë, nën kujdesin dhe me garancinë e policisë së shtetit. E kam vlerësuar gjithmonë si deputet deri dje dhe nuk kam si të mos e vlerësoj me respekt si ministër sot përpjekjen kolosale të bërë deri më tani nga policia e shtetit kundër kultivimit të lëndve narkotike. Por po ashtu, s'kam se si të mos ju kërkoj sot që kjo luftë të vazhdoj edhe më fort, për deri sa përsëri e përsëri tek apo tuk kanabisi rinxhir kokën, sa po policia e kthen kokën nga ana tjetër. Prandaj ju lutem shumë të mos më thot askush se një rrënjë kanabisi e ka një shans të rritet pa një policë që paguhet për të mos e parë, apo se një parcel kanabisi e ka një mundësi të vetme të korret pa një shef komisariati që paguhet nga trafikantët për të mos e shkullur. Nderuar drejtues të policisë shtetit, ka një kod etik ka hershëm tani më por fatkeq të pasbatuar deri tani që thotë se drejtuesit e policisë së shtetit nuk mund të ulen në për kafe restorante as gjatë pune, as pas pune, përveç se për arsye familjare apo arsye të tjera për të cilat kanë vënë më parë në djeni e prorët. Por jo vetëm kështu nuk ndodhë, por ndodhë fatkejsisht që dhe drejtore e shefa komisariatësh jo vetëm të frekuentojnë lokale ditën e natën, por edhe të kenë kontaktet papërshtatshme në mjediset e tyre, ku deri dhe u përcjellen kriminelëve informacione sensitive të punës dhe të aksioneve policore. Natyrisht edhe në rrugë tjera, po kjo rrugë që po them është përveç se po aq skandaloze sa tjerat, edhe një karshillik poshtërues për gjakun e dëshmorëve të policisë shtetit dhe për çdo qytetar të Republikës Shqipërisë. Përveç se është dhe shembulli më i keq dhe më demotivues për punonjësit e policisë shtetit në varësinë e drejtorëve, shefave të këtij profili kaq të ulët moral. Brenda 10 ditësh nga sot, kodi etik i drejtuesve dhe punonjësve të policisë shtetit do t'i lexohet çdo efektivi të policisë dhe do të vendoset në kornizë në çdo hyrje drejtorie dhe komisariati në Shqipëri. Në hyrje. Kodi etik. Revolucioni digital në policinë e shtetit do duhet çohet përpara me një ritëm dhe efikasitet shumë më të lartë se deri tani. Komisariati digital duhet marrë një peshë dhe rëndësi të dorës parë. Ai aplikacion duhet jetë porta hapur 24 orë në 7 ditë javës ku çdo qytetar jo vetëm mund të hyjë nga çdo smartphone apo kompjuter, por të marrë përgjigjet shpejt. Jo vetëm me fjalë në të gjitha rastet, por edhe me vepra në çdo rast që ankesa është e drejtë. Në kohën kur qeveria po punon për të futur inteligjencën artificiale në platformën e-Albania, në procesin e integrimit evropian, në procesin e tenderimeve publike dhe të tjerë sektor, dhe kur dikasteret të ndryshme kanë bërë kapërcime të mëdha në rrugën e revolucionit digital, policia e shtetit nga një parëroi deri para pak kohe në digitalizim, dikur është siç ishte dikur, është tashmë kthyer në bishtin e fundit të kavallit sot. Marrim shembull nga Drejtoria e Përgjithshme e Transportit Rrugor Shqiptar.
Dje, një nga simbolet e kaosit dhe korrupsionit në këtë vend, sota institucion është një pasqyrë e forcës së modernizimit digital, fal të cilit lehet shqiptarët drejtimit u njohën deri edhe nga Gjermania, ku dihet mirë sa e vështirë është kalosh provën e besueshmërisë teknike. Policimi në komunitet, bashkëpunimi me ekspertë policorë dhe me institucionet e komuniteteve vendore, bashki e drejtori, qëndrore, shkolla dhe komunitete fetare, duhet të ngrihet në një nivel krejtësisht të ri. Policia nuk qarkullon në lagje thjesht dhe vetëm për të vënë gjoba, apo për të dukur se është thjesht aty, po për të bashkëtuar me njerëzit, mësuar prej tyre dhe mbështetur zgjidhjen e konflikteve të vogla, që kur ma isen, mund të kthehen në kusure të mëdha për të gjithë ne këtu. Lufta kundër korrupsionit nuk nis jashtë nesh, por spari brenda radhëve tona. Agjencia e mbikëqyrjes policore është krijuar me një ligj të punuar bashkë me partnerët tanë ndërkombëtar. Në parlament e kemi konsideruar si një ligj të rëndësisë së veçantë, të cilin e njoh shumë mirë dhe e kam mirë parasysh se sa pritshmëri kemi pasur kur e kemi miratuar këtë ligj. Pyetja ime kaq kohë pas krimit të agjencisë si një derivat i SHKB-s dikurshme është sa drejtues e shefa komisaratës të policisë shtetit janë kapur deri më sot me presh në dur. Nuk i vënë diskutim këtu rezultatet e agjencisë. Të kuptohemi mirë, Ardi, të kuptohemi qartë. Por ama, nuk mund të mos vë në diskutim faktin se pas statistikave të saq qëndron e vërteta se janë goditur shumë keqbërës të vegjël nën uniform. Po keqbërës të mëdhenj, më shumë se sa pak, por të mos thënë as pak. Nuk po zgjatem më tutje, sepse ka shumë gjëra për të thënë, po gjërat për të bërë janë ato që fundja do të përcaktojnë edhe vlerën atyre që thash dhe që themi. Prandaj ju falenderoj për vëmendjen, ju siguroj se nuk do të dëgjoni shumë fjalime nga unë. Kam mbajtur shumë fjalime në kuvend për 18 vite. Shpresoj që të jem kuptuar si do doja unë në këto piketa fillestare të drejtimit tim dhe që uroj mendimin e Zotit të jem fuqia e madhe e ndryshimit më tejshëm që shqiptarët duan dhe meritojnë nga ne në këtë ministri. Vetëm përpara. Shumë faleminderit.